Ministri e ndjen, ai e ka kuptuar. Mua më thonë që është i shqetësuar, i trembur, ai qanë her pas here bile thon. Por kjo nuk ka rëndësi për ne. Vërtet, edhe nuk jam në gjendje ta konfirmoj, nuk është një përsiatje, një lajm që thuhet nëpër tavolina, po ndaj këtyre trimoshëve që kanë në dorë fatet e vendit për të përdorur nga ky njeri, nuk keni ju nuk ka kjo protest një fjalim të posaçëm ose një kërkesë të posaçme? Po kur i drejtohemi kryeministrit, besoj se i drejtohemi gjithë sistemit dhe kur flasim kundra. Kur i drejtoheni kryeministrit ju, nuk kuptohet që i drejtoheni edhe këtij grupimi skandaloz. Po shpesh Erion Braçën e thrasin këtu me emrin për në shesh ka ca këngë për të, Taulant Ballën po ashtu, dhe në fakt ato janë delet e një pushteti që ka kapur me dhëm shtetin, por që nuk do ta ketë gjatë, dhe më lejo të kujtoj para rënies diktaturës, çdo gjë duke shumë e fortë. Pushteti i tyre me ato antimitingjet që krijonte duke sigurisht e shumë i fortë, dhe në fund e pam kur u ngritën njerëzit se si ra dhe se si u zhduk fatkeqësisht nuk u zhduk ashtu siç duhet. Prandaj sot jemi këtu ku jemi dhe luftojmë kundra sistemit, jo vetëm kundra qeverisë. Është një sistem që nuk përfaqëson qytetarët, është një sistem ku deputetët janë të çdo cepit të Shqipërisë, por të gjithë jetojnë në Tiranë, pra asnjë nga këta nuk i di hallet e shqiptarëve, hallet e zona ku jetojnë, dhe prandaj kakarisin lart e poshtë, mbajnë atë rrogën fort duke ju lëpir kryeministrit. Më lujet kujtoj edhe video ndaj meje që kryeministri nxori. Minimumi 9 drejtues lart për socialiste, ish zëvendëskryeministre, Taulant Balla, njëri tjetri e shpërndan. Kjo tregon për turpin dhe për frikën që ata kanë kundrejt qytetarëve të lirë. Flori, të falenderoj si gjithmonë. Unë i ftoj kolegët e mi, gazetar të televizioneve dhe radiove në Shqipëri. Jo vetëm ata që kanë televizionin në celularin e tyre dhe në accountet online, ata kanë dëshirë dhe mundësi dhe mund të bëjnë çfarë të duan, por gazetarët që janë nëpër televizionet në Shqipëri duhet t'i transferojnë programet e tyre në shesh. Duke filluar nga e marta që vjen, kështu do të veproj unë dua të besoj që ka koleg trima të cilët e kanë programin, kur të qoftë që e kanë gjatë harkut të ditës, ta transferojnë në bulevardin Dëshmorët e Kombit. Florit, falenderoj me gjithë zemër, falenderoj shumë për atë që bën vazhdimisht. E çmoj, të dashur teleshikues, ne kemi mbritur në pjesën e fundit. Qëndrojmë dhe pak tek kjo që sapo thash. Natyrisht që ky moment është një moment i rëndësishëm. Ne kemi dëshiruar shumë këtë moment prej në harkun e shumë vjetëve. Dhe natyrisht për hir të vërtetës nuk kemi patur besimin që do të ndodhte në këtë formë e në këtë përmas. Fakti që ka ndodhur në këtë formë e në këtë përmas duhet të na lumturoj. Është një gjë e jashtëzakonshme. Zgjimi vonë, por ama më mirë vonë se kurrë. Zgjimi është i vërtetë, njerëzit kanë kuptuar. Kjo qeverisje duhet të largohet, qeverisja e re teknike duhet të zgjasë 12 muaj dhe të ketë zgjedhje të lira që të vijë një qeveri e përgjegjshme. Natyrisht, duke filluar nga ky moment, ne duhet të zgjedhim kryeministra të përgjegjshëm, të cilët duhet të rinë atje vetëm 8 vjet. Dhe duhet të ketë referendume popullore që të vendosi shqiptari i zakonshëm për gjërat e tij më të rëndësishme. Këto arritje deri tani më të paprekshme edhe të pambritshme duhet të bëhen realitet. I ftoj edhe një herë kolegët e mi të televizioneve, të gjitha televizioneve, të atyre të lajmeve apo edhe generaliste. Po ja u mbajti. Ti transferojnë programet e tyre në bulevardin Dëshmorët e Kombit, në çdo orë të ditës, gjatë harkut të verës, sepse tani është vap, njerëzit duan të shkojnë me pushime dhe kanë gjithë të drejtën, nuk duhet të ulet sensibiliteti për atë që po ndodh. Më e mira do të ndodh, por ne duhet jemi aty. Do takohemi së shpejti, pa që një javë të mbar, takohemi të martën që vjen.